Du konkurrentet e emisionet dashuris për puthën. Laureta dhe Neritani do të gjironin takimin e tyre, i cili do të transmetoj gjatë kësa jave, por që nuk realizua për shkak se pa u nisur takimi, ndodhën disi incidente. Sipas konkurrentes nga Kosova, Lauretës, ka qenë Neritani ai që i ka dashur këtë takim, ndërsa në makinë ka filluar të bëj krahasime rreth konkurrentëve të tjerë. Por, që këtë fjalë i kundërshtoi Neritani, duke akuzuar Lauretën se ka qenë shkaku i prishjes së takimit. Këtu janë për të njohur gjendë, po logjika e tij përmend personazhet e tjerë, duke bërë krahasime, tha Laureta. Më vuri në pozitë të vështirë. Arriti një moment që vetëm bërteste, u shpreh Neritani. Në video dëgjohën tone të larta dhe fjalor banal nga konkurentin në drejtim të Lauretës.